Rreth 828 milion njerëz vuajnë nga mungesa ushqimeve sipas programit botëror të ushqimit, gjë që e ka bërë sigurinë globale ushqimore një prioritet për Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, që fillon punimet këtë javë. He'll have a chance to address the whole Presidenti do të ketë mundësi të drejtohet të gjitha asamblesë së përgjithshme. Ai do të merret me çështjet e sigurisë ushqimore në mbar globin. Lufta në Ukrainë ka përfaqësuar probleme me ushqimin. Tha John Kirby, zëdhënësi I Kryetarit të Sigurisë Kombëtare. Sipas ekspertëve, zoti Biden do të kërkojë të balancojë interesat e Shteteve të Bashkuara dhe aliatëve evropian për të mbështetur Ukrainën, si dhe për të izoluar Rusinë. Early in the war, European diplomats in particular. Në fillim të luftës, diplomatët evropianë në veçanti kërkuan që homologët e tyre afrikanë dhe aziatik të mbështesin Ukrainën në OKB, por ata nuk treguan se po dëgjonin shqetësimet e homologëve të tyre për sigurinë ushqimore dhe problemet ekonomike të lidhura me luftën. Aktualisht, edhe të bashkuara dhe evropianët po përpiqen vërtet të dërgojnë mesazhin se janë dashamirës ndaj shqetësimeve ekonomike të botës në zhvillim dhe se do të punojnë për të trajtuar këto shqetësime. To the developing world's economic concerns and that they will work to address those concerns. Për këtë qëllim, sekretari amerikan I shtetit Antony Blinken do të organizojë një takim të nivelit të lartë për sigurinë ushqimore të martën përpara Asamblesë së Përgjithshme të OKB-së. Pas nisjes së agresionit të Rusisë në Ukrainë, eksportet e dritrave dhe plerave kimik nga rajoni u ndërpren. Si pasojës shmimet u ngritën dhe u hodh një hap pas arritjes së objektivit të OKB-së për një botë pa uri deri në vitin 2030. We need to invest a lot more in agriculture and food systems, or particularly the change. Ne duhet të investojmë shumë më tepër në agrikulturë dhe veçanërisht në sektorin e ushqimit, në mënyrë që njerëzit e varfër të mund të kenë më shumë përfitime, që çmimet e ushqimeve të qëndrojnë më të ulta e të jenë të arritshme për të gjithë. And that production becomes more resilient and sustainable. Shëndeti global është një tjetër prioritet për administratën Biden. Because as COVID-19 reminded us, si që pam gjatë pandemisë COVID-19, kërcënimet globale të shëndetit nuk njohin kufi. Ne duhet të trajtojmë së bashku koronavirusin, linë e majmunit apo viruset të tjera. Të mërkurën, presidenti Biden do të marrë pjesë gjithashtu në një konferencë të Fondit Global mbi luftën kundër SIDA-s, tuberkulozit dhe malarias. Shtetet e Bashkuara kanë dhënë 2 miliard dollar nga 6 miliard të mbledhura deri tani për të luftuar këto sëmundje, por ekspertët thonë se nevojiten 18 miliard dollar.